Progresi global drejt eficiencës energjetike është përshpejtuar këtë vit si rezultati çmimeve të larta të energjisë dhe ndërprerjeve të furnizimit me karburant, por gjithsesi ende jo mjaftueshëm për të përmbushur objektivat e ndryshimeve klimatike, thekson Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë. Mbikëqyrësi me bazë në Paris i bëri apel qeverive që të japin përparësi për pjekeve për, për të përmirësuar eficiencën e energjisë në ndërtesa dhe transport, pasi ambicet për të reduktuar emetimet dhe për të frenuar temperaturat në rritje nuk mund të përmbushën duke u fokusuar vetëm në prodhimin e energjisë rinovueshme. Në një deklaratë për media, kreu i kësaj agjencie Fatih Birol u shpreh kriza e naftës në vitet 1970 shkaktoi një presion masiv nga ana e qeverive për eficiencën e energjisë, Kjo dha rezultat në përmirësime thelbësore në eficiencën energjetike të automjetëve, pajisjeve dhe ndërtesave. A ishtoj se në krizën aktuale energjetike po shien sinjale se eficienca energjisë është sërish një prioritet. Të dhënat para prake të regojnë se investimet globale në eficiencën energjisë, si për shembul e izolimin dërtesave, do të rriten me 16% në 560 miljard dolar këtë vit. Investimet kam bërë që energjia të përdore të rrëth 2% në mënyrë më efikase këtë vit në krasime një vit më parë, pëthuaj se dy 55 viteve të fundit, për më pak se mesatarja 4% në vit. Kjo është edhe përqindja që duhet për këtë dekat për të përmbushur objektivin e emetimeve zero deri në vitin 2050.